ishte dashaketësia ja, e cila të tha që ti e liron njeriu me pushtetin e djallit, sepse është marri me thonë një gjë e tillë, nga që djalli kur nuk ndihmon dikën me bëhet mirë e nuk e don të mirën. Por që dashaketësia është. Dashaketësia është tentativa me dasht një realitet apo diçka, por tua nuk ka e keqe, tu përfundu të e keqe. Prandaj na kupto Krish, na kupto, sepse problemi jon është se nuk dim me ndi mirë ka herë, nuk ndi mas vedin, as tjertë, është aqëtu si që duhet dhe aqë se duhet. E prandaj përfundojmë në keq kuptime, përfundojmë në marrina boshe. Por, në ikonë e ne, foli zemrës tonë, e banat me kuptu që të pakten mos të mërin me e fy dashnin, sepse dashnia nuk e mëriton mu fy, dashnia nuk e mëriton mu përly me marrina boshe, cilët ajo nuk ashtë.